Lulzim Basha e zhduk nga Partia Demokratike, Majlinda Bregu del me reagimin e fort. Majlinda Bregu, e cila ka qenë funksionare lartë e Partisë Demokratike, shprehet se nuk e gjen veten as në listat e antarësisë së Selisë Blu. Majlinda Bregu gjatë një interviste ka rrëfyer një detaj të rëndësishëm, teksa u pyet se si e komenton ajo rizgjedhjen e Bashës në krye të Partisë Demokratike në cilësinë antares së Partisë Demokratike. Majlinda Bregu tha se nuk e ka parë veten në asnjë vend si antare kësaj force politike në zgjedhjet e fundit për kryetar. Ajo shtoi për këtë zhdukje të emrit të saj nga lista e antarësisë se nuk duhet pyetur ajo por zyrtarët e Selisë Blu. Nuk ka çfarë të mendoj më asgjë për situatat të cilat i kam pasur të qarta edhe vite më parë, por bën mirë që ta bësh këtë pyetje edhe në Partinë Demokratike sepse unë nuk e kam parë veten në asnjë vend si antare Partisë Demokratike as për të votuar. Madje në fushatën zgjedhore, më rezultonte që edhe në seksionet e Partisë Demokratike nuk figuroja më si njeri Partisë Demokratike. Kështu që më mirë pyet në Partinë Demokratike se ku e kanë listën e antarësisë dhe ku i kanë antarët, ka thënë Bregu. Majlinda Bregu prej vitesh mban postin e drejtuese së Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal. Përpara se të merrte këtë post rëndësishëm, ajo ishte një prej zërave të shumtë kritik brenda Partisë Demokratike kundrejt kryetarit Basha.